Në ditën ndërkombëtare të sigurisë ushqimore që është ta qershori, drejtori AKU Shkodër Gjergj Sokoli theksoi vëmendjen e shtuar për mbrojtjen e shëndetit të konsumatorit, teksa vuri theksin në zona turistike duke paralajmëruar tolerancë zero ndaj çdo subjekti që tregton dhe prodhon produkte ushqimore në kundërshtim me ligjin. Ne siç ja kemi shumë pika turistike të Tiranës nga Velipoja, Lumishal, Stethe, Valbona e deri në Vërmësh, ku duhet nëgjësu në ditën nërkomtare të sigurisë ushqimore, duhet bërë një punë kolosale edhe herë në lidhe me këtë të amam të si mund të quim me iniciativen e vetë prodhuesit në rallë parë dhe të konsumatorit në rallë dytë. Në Velipoj, shumë subjekte lënë për të dëshiruar për shkak të kushteve higjienike, me gjitha të këtë vit nuk duhet të ketë tolerime ndaj askujt, u shpret drejtori AKU Gjergj Sokoli. Në veçanti me Velipojnë ka patur masa administrative në lidhje me skadencet, por edhe për kushtet higjienës sanitare, të cilat lënë për dëshiruar në disa subjekte, janë marrë dëmët masa administrative vitin e kaluar, këtë vit ala thashtë tani në minë në pregatitit me vazhdojmë, janë bënë falë 36 paralajmërime, edhe për këtë sezon ne do të vazhdojmë qysh javën e parë, do të thonë këtë javë që jemi, do të vazhdojmë inspektimin në po gjithmonë edhe monitorimin në bazë të hartimit që ka bërë drejtoria e përgjithshme në bashkëpunim me prefekturën. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Shkodër gjatë muajit maj ka vendosur 2 xhoba dhe 22 paralajmërime ndaj subjekteve që operojnë në qytetin e Shkodrës. Nuk do të tolerojmë në asnjë mënyrë për ata që shkelin ligjin në lidhje paktën me skadencat e produkteve ushqimore të tjera. Janë marrë 2 masa administrative vetëm për këtë muaj dhe ne vazhdojmë përsëri. Paralajmërime ka patur 22 paralajmërime për muaj maj. Pra, vetëm edhe fundit fare, unë duhet të bëj thirrje edhe gjithë atyre që organizojnë evenimente që janë edhe në sezonin turistik, ty jo nisë nga dasma dhe rastet e ndryshme të tjera, që tjenë shumë të përgjithshëm në lidhje me produktet që përdorin në punën e tyre. Inspektorët e AKU Shkodër do të shtojnë kontrollet në të gjitha subjektet, kjo edhe për shkak të sezonit veror ku shtohet konsumi i blerjeve të ushqimeve dhe produkteve.